Pjesëtar të policisë të Tovës dje pas ditë e rethorës 16.30 minuta kanë kryur një aksion kontroli në një objekt pa firmë, gjëgjësish në një bastore sportive në reqitës të vogël, në të cilën është ndaluar një i punsuar 26 vjeqarë me iniciale rësë nga reqitës e vogël. I punsuar rësë është arrestuar ku është biseduar me të dhe më vonë është në lën i lirë, për dërisa përshka këtë dyshimeve për organizim të paliqëm të lojrave të fatit. Nga objekti në fjalë me vërtetim janë marë televizor, tre shtëpiza kompjuterike, tre printer, një aparat keno si dhe 1970 denar. Pas bardi së plotë të gjitha detajeve që ndërlidhen me rasi në fjalë dhe të pasoj pa di adekuate, si pas ligjit për organizim të lojrave të fatit. Në rrugën regionale Shkup Tetov në të Gjelinës më rëmë rethorës 14 ka ndotur një aksident komunikacioni, në të cilin ka marë pjes një vetur e tipit Ford Fiesta me targa të Tetovës, e drejtuar nga 51 vjeqarim iniciale shëzën nga lagja drenovecë të Tetovës. Nga dalja prej rrugës dhe rëthrëtulimi të veturës, shoferi dhe njëmdjet të vjeqarja bashkultare kanë marrë lëndime trupore pas shka janë ndërgorë në spitalin klinik të të tovës. Pas marri e sëndimës, shoferi është lëshuar për mjekim shtëpjak, për dërisa vajza është mbajtur për mjekim të mëtejshëm. Bashku dhe tarje dytë e cilë është gjëndur në vetur në momentin aksidentit, 20 vjeqarja me iniciale mësë ka përfunduar pa palëndime. Me urdhër të prokurorit publik është kryrë një jetimi kompletuar dhe po vërtetohet shka i këti aksidenti, në të cilin dëmi material në total vlerësohet të jetë rrëth 50.000 denar. Pashtu, policia raporton se të mërkurën brëma në autostradën Shkup Tetov në avërsitë të mbikalimit për në trebosh, një vetur e tipit Pezho me targa të Shkupit, të cilën e ka drejtuar 32 vjeqari nga Tetova ka dal nga rruga dhe ka gotitur një qenë nda cak. Nuk ka të lënduar nga kjo aksident për derisa dëmi shkaktuar material vlerëso të jetre 30.000 denar. është kryer hetim për derisa si shkak i aksidentit në është lëvizje pa kontroluar e qenit në rrugë.